جمعية القرآن، جمعية القرآن. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falen darimi takon Allahu Azza wa Jalla, të falenderojmë për ndihmën dhe falë kërkojmë. Salavatet ja qojnë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe krejt muslimanëve që kanë pasur e pasojnë dhe do ta pasojnë rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Lëzët e dashur musliman. Na në London e fikut jemi ende duke folur për abdestin. Jemi duke folur për abdestin. Dhe herën e kaluar e përfundotum rreth larjes së këmbëve. Dhe aja që ka flitet në rrëth larje se këmbe, ju në përgjithsi, se enda janë disa gjene që hynë në kapitën e syneneve të abdes, syneteve të abdesit, ato kur t'i vjerani, vetëm se ato që kërkaj si obligative, kjo ato ka qenë herën e kaluar, ndërsa tani shtruhet, ose tema e radhës është që i thojnë e tërtib e lvudu, rënditja e abdesit. Rënditja e abdesit, dënë të thëtë, nën kuptan, për shambull, qështu qysh e ka rendit Zotin Kur'an? Qysh e ka rendit Zotin Kur'an? Dhe qysh e ka rendit vetë pejgamberi, a.s. a është obligative që kja? Apo nuk është obligative? Është obligative me hecë qysh e ka bo renditjen Zotin e Kur'an? Qysh e ka bo renditjen Zotin Kur'an? Kur qohni për më falë, lani fetyrat e juve? Pse mne? Lani fetyrat e juve, lani durët e juve, jepni mes kokës, lani komt. Kështu kjo renditja që është. Dhe renditjet tjera që ka është thonë në hadithet pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, lani durët, edhe ujtë kojnë hun, edhe kështu më ro deri në fund. Që kjo renditja është, apo së është obligative, është rej në mesin e ulemove në dy fjalë, kryesore, tani atu dorim për disa degë, vetëm se dy fjalë kryesore janë të rrejhura dhe si tim, goxha e gjërë si tim. Shumë e kanë rrejë dhe fukahot në për libra. Normal, nështë për me të buket me një liber, është goxha e ronë si tim, për shkak që ka shumë fjalë të ndryshme të imamve të mëdhaj. Këgjë me të bu me një liber, është goxha e ronë. Kur të këqyrë, në mendimi i parë i ulemove, një grup i ulemove kanë thonë se renditja që shështarë në ajetën e abdesit, që fletë, dhe në hadith të pejgamberisëm nuk është obligative. Është vetëm sunet i fort me hedhë qashtu. Ndërsa nuk është obligative. Qka të thështë kjo është dhe sështë? Kjo të thështë që nëse merë mendim që nuk është obligative, atëherë, nëse njoni kur të merë abdest, ja njësë prejnë start në henë fillim i lonë kratë. Tani dikur ja njësë ftyren, jo ftyren tani kratë, po mos ma i lonë kratë, pasaj ftyren, pasaj lonë komptë, tani në fund tjep mes kukës, që kë, për shambull, ka pas ka abdest, kë, për këtë arsyet e një rejhet që kë, deboti, khilafi, mos pajtimi në mesin, fukahove dhe ulemove. Ata që kënë thonë që kjo është veç sënet, renditja, shumë të që shdu që shta mersh abdesin, veç se ke që një sënet në vend, a mu abdest ki, veç është në regull. Qartë, ndërsa këta tjertë ulemo të cilët, thujnë që jo është obligative, me hecë si pas e renditjes që shtorë në Kur'an dhe renditjes që ka bo pejgamberi a.s. që kjo është obligative. Dhe pas e bone këtë renditje, namazi, abdesi së është në regull, së është abdesi në regull, edhe pse kretë gjymëtyr të i kitë lame, që atë që po kërkuat në ajet, që ka po përmenden, i kitë lame kretë. Edhe ato që i ka lau pejgamberin, edhe ti ke lau, vetëm se ja ke ndryshu venin një përpara, një mbrapa, edhe thonë, veç pse i kitë lau në prapë, po veç pse si ke bo renditin, abdest nuk je. Dhe namazet që ka falen me këta abdest, atëherë, në manë janë dy fjallë, pa ja tek një uftër tëtë, edhe namazet si namazet, nëse këtë e ke bo me qëllim, as aj namaz nuk të pranuat. Të shumë se cilët janë ata ulemot të cilë kanë thonë se kjo është sunnet. Ma spori po i përmend ulemot, kush janë ata që kënë hecë mas se cilit mendim, e pas taj do të përpichemi tja përmenmi disa argumente të se cilit grup, e pas taj në shola me orë dhe me përmenze cila mund tjetë ma e afërta si mendim. Ata të cilit kanë thonë që është sunnet,
rënditja e abdesit ka të mërsh abdes, rënditja shështorë në Kur'an dhe në hadithe që kanë thonë në sunet, janë në një medhebi Hanefi, është medhebi Maliki. Imam Nebeviju në libën El Mejmu' e ka pun fjallën e Imam Beghaviju që thëtë se kështu është mendimi i shumicës së ulemove. E këthërë lë uleme, fjallën Imam Nebeviju, e bjen fjallën e Imam Beghavijut, që thëtë kjo është mendimi i shumicës së ulemove. Pastaj, Ibn Mundhiri ka pun fjallë, transmitim, se këti mendimi ka qenë edhe Aliju radiallahu anhu, që është vetë sunnet. Edhe Ibn Mes'udi, prej sahabive. Ndërsa Ibn Mundhiri, këta i bjeni herë. Pastaj, gjithashtu është pej tabi inbe, Sa'id Ibn Musejib, është koka tabi, e tabi ebe. Pastaj, Hasan al-Basriju. Pastaj, Ata Ibn Abi Rabah, prej tabi inbe gjithashtu. Pastaj, Mekhuli, prej tabi inbe. Pastaj, Ibrahim al-Nekhaiju, gjithashtu prej tabi inbe. Pastaj, Az-Zuhriju. Pastaj është Rabia, edhe gjithashtu Euzeiu, janë të këti mendimi, ndërsa Ibn Mundhiri e përmen, e ripërmen, se një pruna veç, kush cilët djetori ka përmen, e ka përmen edhe Ebu Hanifën, Rahimahullah dhe Imam Malikun, edhe thët edhe shuk të këtyre dëve, edhe El Muzenni, thët, e që Muzenni është në zanë Imam Shafijut, edhe Davudi, dhe e ka po më të sakten edhe Ibn Mundhiri vetë. Kërë e qita janë të mendimit se rënditja e abdestit është veç sunet, nuk është obligative. Pra nëse një unë qështë dhe që e merë abdestin, a janë njësë në fillim për durve, a për fityrës, a janë njësë mëspori për komve, e pasaj të shku për pjetë, cëllën dhe që vanë në abdesti i ti është në regullë, kjo është mendimi i këtyre. Mirë po, në për libra tjera, këto ka përmen Imam Nevio prej fjallën e Ibn Mundhirit. Mirë po, kam këshur në për libra tjera, se Ibn Mundhiri ka dhe fjallë tjetër, prej që thëtë se këti mendimi është edhe Ibn Omeri, edhe është Ebu Umame. Gjithashtu në Ibn Kudame, në Libën el Mughni, ku që ka, ato e ka përmen edhe imam të tjerë, ka thonë, këti mendimi është edhe imam e Theuriju, edhe Ebu Ubejdi, edhe njëri vajet e imam Ahmedit. Pra krej që ta një përmën vish ulemot të janë. Krej që ta ulemot, që i përmën, imam të më dhaji, krej që ta ulemot, kënë shku nga ajo se rënditja në abdes është veqë sunet. Ndërsa, atat e cilet kënë thonë se rënditja në abdes, kur të mersh abdes, mi shku rënditjes që shëshor në jet, pra në fillim fëtyrën, vish përmën atë kërësorët, në fillim fëtyrën, pastaj durt, pastaj mesin kokës, pastaj kont, kanë thonë, ose të grupi dytë, kanë thonë që është që kjo vajib, dhe po nuk ishku verënditjes abdes nuk i, të këti mendimi janë medhebi Shafi'i. Edhe Amatu al-Hanabile, që me thonë e njoftëra, ose pjesa dërmu, ose e medhebit Hanbeli, ose e njoftëra në medhebin Hanbeli. Gjithashtu është një fjallë, në medhebin Maliki. Edhe Ebu Theuri e ko këtë mendim. Ishak ibn Rahawayhi e ko këtë mendim. Këto ka po më të sakt edhe Ibn Hazm al-Dhahiri al-Andalusi e ka po më të sakt. Prej bashkëhorve edhe Ibn Uthaymin e ka po këto më të sakt. Edhe Sheikh Ibn Baz e ka po më të sakt. Edhe Fauzani dhe thujse, sidomos pa flas, sidomos këto të Hijazit, Saudi se kënej, gati krej, kone e preashtimi veç, gati krejt janë të këti mendimi se rënditja është obligative. Rënditja në abdest është obligative. Tashti, tja nismi dhe t'i përmendmi cilët janë pro disa argumente, gjdo njënë që edhe ju vetë pasaj, edhe ju vetë, nësa pse muë, unë flenë mendimi, unë flenë zemra, në mendimin e këti grupi, ndoshta unë kur ti përmend një argumentet e njonit grup dhe argumentet e grupi tjetër dhe ku mundet me post në i farloj dëshimi në argument, atër ndoshta aty të flenë zemra në njonin grup tjetër, ju në thonë që më kam flenjt mu kjo është prej, mendoj prej që do të takemi, prej edebit sjeljës në mos pajtime ku konë në misin e dietarve. Argumenti i por e atyune që thanë se është sunet. Rënditja që është sunet dhe ata ulemot i pot, i përmenda, është argumenti i por e atyune që kanë thonë që është sunet rënditja,
është fjala e Allahut Azza wa Jall në suretul Maide ku thot: Ja ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila ssalati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. O ju që keni besuar, kur të ngriteni për mufal, atëherë merrni abdes, lani fytyrat e juve, duart e juve deri në mbrylla, jepni mes kokës dhe lani këmbët e juve deri tek zësht e këmbëve. Por kjo ajet, kjo e para është ky argument, mirëpo ajeti si ajet është i dy polve, vetëm se këta për përforcim të kësoj që është thonë në ajet, këta që thanë që është sunet renditja, e pronën edhe fjallën Ibn Abdul Barrit, Ibn Abdul Barrit, kur e përmen aj dhe thëtëse, e përmen prej gjuhtarve, si bëvejhin që nifet prej gjuhtarve, gjithashtu edhe thëtë edhe se iril basrijin e min nëhujin, edhe pjesët dërmuse, për e gjuhëtarve të Basrës. Pjesët dërmuse, gjuhëtarve të Basrës, janë nga ajo se, është sikur nëse njën e i thëtë, a'ti ose u'ti zejden wa emrën dinarën. Nëse i thamë, nëse e shti këtë vavin, vëjen dhe shqip, që është hinë në ajet. Ibn Abdul Barri thëtë që të shumica këtyre gjuhëtarve, si bebehi që nifet në gjuhë dhe të basrinëve, kur thujnë se nëse po japë, për shambull, ja dhash një kaj dinar, apo, ose i dhash pare Zejdit dhe Amrit, dhe të nuk është këtu për qëllim, që mas pare ja dhash Zejdit, e pastaj ja dhash Amrit, së është për qëllim. Por, shka është për qëllim? Është për qëllim që ju dhash që ty në dëve. Nuk është më rëndësi se cilit i dhash për para, a i dhash Zejdit, apo i dhash Amrit. Për këtë ata dojnë me thonë që edhe pse në ajet është ordë renditja, nuk themi se kjo renditje nën kuptën obligosh me ri. E mi qartë? Këto dojnë me thonë si argumenti i parë. Pasaj, gjithashtu, Bili e përmen Ibn Abdul Barri, edhe fjallën tjetër ku thët, të fjallë Allahut, wa atimu l'haqje, wa l'umrat e lilla. Wa atimu l'haqje, wa l'umrat e lilla. Jo, Allahut thët kështu, dhe jo kryne haqjin edhe umrën për Allahun. Dhe ja ka ardhë dhe shtu. Kryne haqjin dhe umrën për Allah. E pastaj, këta thujnë, a është ku është, kush ka thonë që ka khilaf, s'ka as khilaf, është e njoftur, që ban me kryu në umrën, pa e kry haqjin heq. Ban me shku me bo umre, pa e kry haqjin në heq. Lejo, s'ka khilaf në qëtë pikë. E me që, apo e veri po në fillim në ajeti, shka po përmen fillim? Në fillim po përmen haqjin, e pasaj umrën. Allo po të kryu në haqjin dhe umrën. Tu po i përmen kështu. Kjo dënë me ju të rëgu këtyne tjerve, ulemo, që thunë që rënditja është obligative, për shakë si ka orë, që shka rënditja që shtë? Dhe thunë jo, edhe këtu e rënditja. Kjo nuk nënkuptën kjo rënditje se është obligush me gjithë qysh mishku me rënditje, sepse si kur tishte qysh ju po thëni, dhe më këta që më këtë një të full argumentimin e aty e që kanë thonë që është sënet. Si kur tishte kështu, atëherë mas pori për më të pranu një umre, po do ka me kry haqjin. Mi po ban me kry umren pa haqjin, pra rëndi, dheja që të ue, që shtu, dhe shqip, nuk nënkuptën rënditje. Pasaj, thëtë gjithashtu dhe argumente tjetër. Fjallë Allahut Azze ve Gjellë, kur thëjnë, kur thëtë Allah Azze, wa aqimu salate wa atu zekat. Falëne namazin dhe jepëne zeqatin. Falëne namazin dhe jepëne zeqatin. Nëse vjen njoni i kërë për shumë shtetin është që kërkan për shumë zeqatin, vjen mja kërku zeqatin. Edhe ju është bon që tu dakika ju ka bon obligim zeqati. Sko khilaf që pranuhet zeqatin me dhonë edhe pa e fol namazin heq. Pa e fol namazin, do më dhonë hale, edhe pse ato u banën bashk. U banën bashk për e fol namazin, po ajmën me thonë namazin e përvënë edhe pak, e foli, në vënkune vetë e foli. Si ku ta kuptëshmi këta ulemo thëjnë, si ku ta kuptëshmi dhe, që dheja nën kuptën rënditje, atër edhe ajeti, po i bika që edhe nëse të vinë me dhonë zëqotin, edhe pse nëse minutat që atu të kenarë për me dhonë zëqotin, të zbanë me dhonë zëqotin për e foli namazin. Kështë s'kanë thonë.
U banë me dhonë dhe zëqatin, e pasaj mas të krysh zëqatin edhe, ove hisen sot dhëtë me dhonë, pasaj e falë namazin, e përveni, dhe ja që të nuk ka përqedhe me rënditje. Pasaj, Allahu Azze ve Gjell në Kur'an thëtë. Kër i përmen fjallë thëtë, ja marjemu kunuti li robbiki vës gjudi, vërkaji me arrakiin. Kër Allahu i drejtuhet marjemes. Dhe i thëtë, oj marjeme, Por që ndrohuj, ose në shtaju, Allahut Azze ve Gjell, ban sejde dhe ban ruku. Ban sejde dhe ban ruku dhe bëhu prej atyre që janë në ruku. Pra në fillim, a është rukuja apo sejdja? Në fillim, është rukuja. Ndërsa këtu, në fillim, shka e të ban sejde dhe ban ruku dhe rrëm me ata që bujnë ruku. Si kur të ishte dheja gjithë që shërënditje, këtu kjo ajet, po nën kupton se kur vjen me dhe nuk nën kupton renditje. Për që ta dhe të abdesti si abdes, kur thot loni fytyrët juve, loni dhe kratë juve, edhe jepni mes kukës, dhe loni kom të juve diri në zëgjë, kjo nuk nën kupton renditje. Si ku këto që që i tha Marjemës, ban sejde, apo? Edhe ban ruku, dhe rrime ata që bojnë ruku. Por ban sejde, në fillim e përmeni sejde, anë fillim u duka më përmen, por nuk nën kupton renditje. Pse i thot ban sejde, fillim shkon rukuja, pastaj ban shkon sejde. Kështu argumenti i tyre. Argumenti tjetër i këtyre ulemove që thujnë se është prej sunetit renditja, është edhe hadithi që vjen prej Ibn Abbasit se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Idha halafa ahadukum fala yakul ma sha Allahu wa sha'ta." Nëse njëri tregon se do të betu po në diçka, thot në mos të thët qka deshti Allahu dhe qka dën ti. Orë dhe ja pet, we. Qka deshti Allahu dhe qka dën ti, walakin li e kul me shë Allahu thëmë me shite. Mi po le thët qka deshti Allahu dhe qka deshti ti. Kër i drejtuhet një prej sahabive pejgamberit. Pro, këta të shithujnë, të hadithë ka të nëspetu Ibn Moxha dhe Shikul Elboni ka thonë hadithi e të tje, Shikul Elboni thotë hadithi është sahi i vërtet. Po që ka pëndzirët për hadithi, ku është argumentimi? Argumentimin këto është, të këta shumica që thanë është sunet, thujnë, po thujnë anë sunet që tu, që për morëmi qitë argument, për shkak se këtu po thetë, pejgamberi mos thuni që ka deshti Allahu dhe ti. Si kur tishtë dheja që vjenë diçka pas, atër, s'ka posë probleme, thonë. Mi po kjo dheja në nënkuptën dishka dë barabart. Fësh dishka dë barabart, ama ju rënditje. Po qka tha pejgamberi? Nëse thoni kështu, më thoni, po thoni, qka deshti Allahu, pastaj deshti ti. Pastaj qka deshti ti. E përmeni thëmme. Dheja që është orë, kamo pro pejgamberi, lëgëriti që janë dë barabarta, nuk nënkuptën rënditje. A me thëmme, që kjo thëmme, pastaj, kjo është pro ajo renditja, kjo është argumentimi i tyre në këtë pikë. I përmend me disa argumente të atyre që kanë thonë që është sunet, inshallah në herën tjetër, që ta shohmi se cilët janë argumentet e atyre që kanë thonë që renditja në abdest është veç sunet ju obligative, po e shohmi herën tjetër, kullu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.